Historiani dhe shkrimtari Jusuf Bogjovi thot se ngritja e shtetit të Kosovës është arritja më e madhe këtij shekulli për shqiptarët, por tërheq vërtetin se realitetet nuk janë në përputhje me aspiratat e popullatës së Kosovës. Ai bëri këtë komente në një bisedë me Zërin e Amerikës pak pas prezantimit të 3 vëllimeve të fundit të tij të librit Kosova, që përfshin zhvillimet që nga periudha antike e mesjetare deri në vitin 2008 kur është shpallur pavarësia e Kosovës. Ngritja e shtetit të Kosovës, thot ai, është një arritur shumë e madhe dhe rezultati më i mirë i shqiptarëve në këtë shekull, por shprehet i pakënaqur me realitetin shoqëror dhe politik të vendit. Do thotë këto janë dy aspekte të cilat janë sot shumë kundërthanëse edhe në realitetet politike, shoqërore dhe shpirtërore të Kosovës. Në një anë shteti i Kosovës një arritëm si thash shumë e madhe, tjetër në realitetet të cilat nuk janë përputhje me dëshirat dhe aspiratat e popullatës Kosovës. Sipas tij, klasa politike që nga protektorati ndërkombëtar nuk e kanë shfrytzuar rastin të punojë për idealet me të cilat është ndërtuar shteti, por e kanë shfrytzuar shtetin për interesa të veta. Dhe kemi ardhur në një situatë shumë absurde kur politika këtu saktohet prej në tokës kriminale dhe kjo ka sjellë deri aty se shteti i Kosovës në një farë mënyrë për shumë të ri dhe për shumë të tjerë është paraqitet edhe si zhgënim, sepse ka humbur perspektiva dhe sistemi i vlerave që dashur zaventsohet, jo vetëm që nuk është zaventsu, por ka kriju një realitet ku vetëm kriminali, krimi i organizuar në një farë mënyrë shpërblehet, ndërkohë që njeriu i ndershëm dhe gjithë ato që duhet ta përcjellin dëmtohen. Zoti Bogjovi thotë se kjo gjendje mund të ndryshohet përmes votës së qytetarëve. Dhe unë shpresoj se mas gjithë kësaj, mas një diskursit i cili është lansuar mas luftës se ata që ta quajmë kanë bërë luftën duhet ta drejtojnë edhe paqen, duhet ndryshohet, sepse ata që në një farë mënyrë kanë bërë luftën dhe kanë marrë pushtetin, e kanë keq përdorur pushtetin dhe në një farë mënyrë janë kthy pushtues të ri. Kështu që tash tuti unë besoj se duhet ndodhë një vjedesimi përgjithshëm qytetar që politika tillë të largohet prej skenës politike dhe të njëjtën kohë faktorin ndërkombëtar i cili i ka ndihmuar që Kosova të vinë këtë gjendje, ta ketë parasysh të mos ketë më partner grupe kriminale dhe tjerë. Zoti Bogjovi quan të dëmshme idetë e presidentit Thaçi për ndryshimin e kufijve të Kosovës në kuadër të bisedimeve me Serbinë. Janë të dëmshme edhe për një fakt se ato burimin e kanë nga presidenti, nga njeriu i parë i cili do duhej ta mbronte kushtetutën dhe hap biseda të tilla që janë jashtëkushtetuese. E dyta janë edhe dëmshme edhe për atë sepse janë jo diplomatike dhe jo politike. Sepse me këtë nuk duhet të them se nuk duhet bisedohet me Serbinë, përkundrazi është një detyrë e politikës Kosovës se gjithë neve se gjejnë rrugë të pajtimit historik me Serbinë. Por ky pajtim nuk mund të bëhet në formën në cilin presidenti i Kosovës e ka vënë rënd ditës, thuja kryen veti, me një zhurmë shumë të madhe mediale, me hapjen e çështjeve të cilat objektivisht e dëmtojnë gjithë atë që është arritur deri tash dhe çka është më keq. Në këtë aspekt na humbim kredibilitetin te faktorit ndërkombëtar dhe gjithë ata që kanë ndihmuar Kosovës që të vijë deri në këtë situatë. Idetë për ndryshim të kufive si pjesë e marrëveshjes përfundimtare me Serbinë ka quar në përplasje ndërmjet dy udhëheqësve të institucioneve, në njërin anë të presidentit Thaçi që ngul këmbë në idenë e tij për korrigjimin e kufirit dhe në anën tjetër të kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili ngul këmbë që prekja e kufive do të thotë kthim në tragjeditë e të së kaluarës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.